Azeme, država po koalizin, nuk po mung tu me hije medal kush po dan, kur po dan. Po Milan, unë jam i sigur që dikush juve veç për i nati ju ka informu gabim. Boga mi Azeme, kur gjos po marr vesh? Na i shpioni juve, ju ka informu juve me qëllim, veç për i nati, që ja ka i nati familjes tonë. Bile, kisha pas qef fort me ditë se kush ti ka dhonë informatat. Ma ko si ti bre me kalzune që ata liljat e mija? Dërgjava po ka shumë sy, shumë vesh, po ka shumë dur, moj Azeme. E di jo, Milan, krejt e di. Veç di e se edhe mu është të më shkumbeni atë dikun, po... Po Milan, ku jetos të jam aj mirit? Po, po, kësaj dhe i e, mo gjimë.